në pjesën tjetër apo vjen edhe kaltin bashkë. Po, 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 patjetër. Për shkak se kemi mysafiri, sot kemi mysafir, kemi mimikprit. Non e bir. Na po i ftojmë ka dalë non edhe bir me emrin Diorin edhe shkurtë Krasniqi. Kujdes ça ty te ajo shkolla Dior se. Mirëmëngjes Dior, s'është hera e parë që po na vjen apo mirëmëngjes, mirë se erdhe zonja shkurtë Unoni. Mirëmëngjes. Faleminderit shumë. Që jeni pjesë e mëngjesit sot. Një kongë të fundit dedikim fantastik, kem të e diskutuar në studio tjetër me Nurin, e kujt ke ideja? Në drejtë, një ideja u kone bashkëshortit, tani edhe na dy na ka pëlqy si ide, edhe ma se Diori me sen tash ka fillu edhe me muzikë, edhe kështu që banëm si bashkëpunim, ka dalë një kongë të për e mirë, u pëlqy shumë për publikut. Diori, qësh është Diori? Mirë, mirë shumë. Me muzikë në non-stop aktiv? Po, po. Projekti ka dalë edhe është duke pëlqyë te i masën publik? Po, po, normal edhe kosh shumë projekte të reja dhe mëllon që kanë me ardhë, mas këti, edhe këtë kanë më pëlqyë besoj që shumë të mirë. Atë kujtoa Diori, kon veta ka verësia, bon verësi më dogo ta respekt dhe për verësia, së ku më ta më ndarë, së mas e kemi pasë për fest Diori. Lërga saj, vërë një zyhi, që të, asë kujna. Diori, a në tregon pak atë rukëtimin dirisa është bua konga, në për qëka ki kalu? Po, normal si gjdo fillestara, nuk jam su avëdish me bakë si spote normal, kësi spote e këngtarve ma profesional, po. Edhe po ta pak problem, po ta një kërë janin se dhe më më mi po procesin se qysh po shkon, edhe u shlerova dhe nuk e po ta problem ta një dhe më më me bo. Edhe konga ke shumë e mi, edhe me kërë motiv dhe më më me bo edhe spotin. Cila pjesë ka ma e shtira, ashtu? Po nuk ka pas pjesë shtira, po nështë që të kërë duke pak, do me thëmë, me kënu aty, po duke me një kongë, do me thëmë, e kishna pak problem, po nuk ka problem tash, do me thëmë... Ja ke marrë dorë? Po, pa tash. Tash vera plus... Tash jam këshu, tash vishë tjerë ka me pas. A ke marrë kallet muskëve të dorës, a halo? Ja, jo, këshu, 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 këshu. Mës tash vera, sinë ti non stop... Të punu. Zënja shkurte si e pritët këtë bashkëpunim, sigurisht që me djallin është knacime, po përbësej është dhe këgja emocionus kjo pjesa me pasë se qysho rritë, sa shpejt po rritën, plasë me gjurë në nënës. Me të ndrejtën e kumplitë me shumë dashuri këtë projekt me bëhe, se Diori si gjithë fëmija jam e i pari edhe kështu që kërë tha bashkëshurti përbëjmë një projekti me Diorin me kënua, unë u emocionova pakës se... Me djallë me dalë në skemë, më rritë djallë e me bëmë me një bashkëpunim e ta ishë nga si shumë e veçantë, shumë e mirë. Asa, Bukë, shkurë dhe kështë ka punu kongën, ku e keni bëhë edhe klipin? Kongën e këna bëhë në Gjilan, edhe të Flovë Music. Fikse? Kanë shkërë ta djemë të Florian Salio. Ah, super, produksionit. Po, videoklipin? Në Gjilan, a videoklipin e këna bëhë. Edhe videoklipin në Gjilan, fantastike. Kjo verë, më falë se të ndërprejma. Sva lidhje. Veq po ata në qef me vetë për komentet, që shënë komentet në rritë sociale, se këgja shumë kikime këshin arritë. Me thonë drejtë në komentet këtë kanë qenë pozitive, edhe këtë janë do të knaqen, gjdo nanë t'ja kushtu birit vetë kongën, po ashtu dhe biteve t'ja kushtu në nanë vetë, edhe kështu që ka pas shumë pozitivitet komente. Sa bukur, po tash kjo verë veç se filloj, sa jeni t'angazhum veç se në para... Kemi dasma dhe nasi qdo këngëtarë, kemi një sezon pak në garkune, po besoj që kena mi kryi mirë, o me sukses, kanë mundat knaqën dasmort, i presi me padurim. Djera, po mundush me jadoll, me i përtheku edhe mësimet edhe dasmat? Po, po, unë e këmë thonë që kur të bajnë muziken me qef e majnë mëhon, edhe mununa dhe mëhon me gjithë shumë ku për ta. Edhe pse kam pun tjera, dhe mëhon i lo pakon është për muzikë, edhe gjojnë ku, normal, për shdese. Kur për vjen pjesa të torë, gjë asana, për të mërë gjumi, heqë ajo, së në që të flajnë qatë dhe. Jo, për tash edhe më kam mësu gjumi dhe nuk për kam për problem. Duhë thonë, ti në të formë që të momente. Po, po. E gjumi ti. Si do mos tash më pushema se ka problem verën, po besaj... Ja, jo. Heqë. Nuk e kam problem. Po edhe kështu gjatë mësimi, po edhe verës nuk e kam problem. Që ka me ndoni për këto kongë që në dedikim, për djemë, për nuset, për vjerat, se kem të e diskutu edhe më heret, a me ndoni që në kongë që pëlqenë njerë zakoni shumë me qenë se edhe e dim qëfar kikime kanë për rjetë? Po shdo kongë ka do me thonjën e vetë, dëshuria ndaj prindit, ndaj vajzës, ndaj djallit, ndaj Sicilit, për shdo sen edhe kështu që kanë vlerët madhe për Sicilin.
ti Dior? Po, unë ndoj. Të pëlqen? Po, po, normal. Po, dedikime, a mendoj që kime bo në tardë, mendoj një dedikim tjetër për shambë po, musës? Po, mendoj që ka me bo, se kom po këtë dedikimin për nonën, dhe me thonë edhe për djall që i ka pëlqy publikut, edhe besoj që ka me posë edhe dedikime tjera. Ska me mungu kështë asë një ere këto. Ja, jo. Në fillim të intervjisës e përmendet që kemi pasë edhe projekte të reja. Po. A do të kemi duo bashk, apo... Jo, tash bashk me Diori, normal. Ju ka pëlqy, ju ka pëlqy bashkëpunime. Ju ka pëlqy edhe shikuzve, edhe njeve nga ka pëlqy njeve dyve, edhe kështu që tash do pojna bashkëpunime bashku me Diorin. A, cili pi mërë parët kështu? A i një t'i do 50-50? E kanë menagjerin. E kanë menagjerin. A, mas mirdi. A zoni nuk i shkon, apo jo menagjerit zakonisht nuk... Jo, zonin e kotë mirë, po do menagjerin neve dyve afsi. Një menagjer. Po, besoni që kjo pjesa me e fështirë që mundët me pas një përgjithsi një persona. Menagjimi është shumë... i fështira, përshkon me kuat, datave, dasmave, shkon një farë të lovije, një farë... Mësë pun nga truën datë, ta një pudalëm keq pra dasmurëve, se di shkon shpërgjësie madhe. Zënë Shurt, gjatë performansave, live, gjatë mund live jeni, bashkë me Diorin, a hasë për shembol në ndënë moment stresus më thomë rëtë, kada ajë që shukëm Diorin, ashtë një Diorin. Ka njerë e kam atë bindjen në ashtë aulodhë ose diqka, po kërë e shohë që kjo e ka vullnetin e plot, i më shonë me shumë vullnetë sindi të adishë dhe ku banë muzikë mirë, ta në mje vullnetë dhe mua dhe një në shumë rahatë. A je non në skenë, apo je kolegi në skenë? Ja, kolegi në skenë. Aho? Dior, po që e shumë, a kina i moment që sharak që po të kujtuot prej që e dhe nona? Po, gote e kam gjdo moment, ndosë mëse gjithë ma banë, a je lodhë, apo dush me fjetë, apo dish, ma bon gollë, në në thëmë jo, ve ma, dhe me më mësë mësuj 100 euro, se nuk i kam problem. Ja, fetë ma banë. A, nona. E të shakone, a koti në send në i pull auto, veç e kësha prej auto në kësha flaj. Që e nërë, po flaj, po pushoj. Po Diori asë njere. Kur, vësa dujmi me prit për projektin e radhës, prit Diori të dhe shkurtës? Po besoj që ma sezonës tani pakës relax, dhe ma sani tani besoj që kina me sërtu me një projekt tri, une dhe Diori. Së më thunaj baladës. Nuk përdi. Asë nësë përdi, ja veç. Ka mu konë disha që ka me lesë. Surpriz, ka mu konë për shukusit përkrejt. Ja, ka shtatori më stadezni, ka shtatori që të sona. Një mundësisht se bom gati për vjesht djar, edhe kina qef pak balad, ashtu ma relaxu, se dhe pse dhe në shtator kam fillu për gja shumë dasma, po organizojnë. Po, po ka të është edhe në shtator. Kur është ajo data e fundit, për shumë prafërsisht që, apo dasma të sponalin o dasma në nështop. Êshtë ma e njëshur sezona, po pasaj kom besoj edhe gjatë dimrit, ashtu po e ka nësë pak. Po, dhe gjatë sezona dimore pakës djetori që atëherë, ka. Fantastike, unë ju rëjë shumë sukses, zënja Shkurte dhe Diori. Falimderi gjithashtu edhe unë e juve, falimderi për ftesën. Ishte kënaci. Falimderi shumë juve, suksese. Shumë suksese.